Ju faleminderit për konsultim. Atëherë, nëse askush nga përfaqësuesit e komisioneve të përhershme nuk shoh që janë lajmëruar për fjalë, vazhdojmë nëse ka të interesuar si përfaqësues të grupeve parlamentare. Fjalën e ka në emër të lëvizjes deputeti Liborna Leu. Të nderuar deputet, e nderuar kryesuese, sot pra po kemi rastin me pa për të satën herë në historinë e këtij kuvendi spaku në nga përvoja që unë jam deputet në këtë kuvend, me pa ato që përsëritet në mënyrë të vazhdueshme ciklike, e ajo është uniteti apo të themi koalicioni apo njëjtësia në mes dy subjekteve interesante të skenës politike të Kosovës, Partisë Demokratike dhe Lidhje Demokratike të Kosovës. Që të dyjat janë të njëjta dhe që të dyjat janë bashkë. Në momentet kritike, këtë ne jo vetëm që e kemi thënë, po e kemi përjetu në vazhdimësi. Kush cilën e ka bërë si vetën, a e ka bërë LDK-ja PDK-n si vetën, a e ka bërë PDK-ja LDK-n si vetën, ato na nuk e dim sepse edhe kemi këtë diskutim o dilema dhe brenda nesh. Por me qenë se ka kalu kohë gjatë, u qenë bashkë njëjtë, herë njona si tjetra, herë tjetra si njona, edhe origjina se kush kënd e ka bërë si vetën është e parënsishme. Unë po e kujtoj kohën kur ka qenë qeveria tha që dy në vitet 2011-2014. Aso kohë e kemi pasë LDK në opozitë, ndërsa PDK në e kemi pas në qeveri. Gjatë tënë kohës kemi pas kritik të vazhdushme nga ona LDK-së kundrejt PDK-së. Por ama, kur kanë qenë momentet kritike, kur qeveria tha që aso kohë është mvarë nga votat, qofë për negociata, po qofë për marveshja, po pavarësisht deklarimeve të shumëta, ose për në një ligjë special, specifik që ka mund tjetë, sa edhe që kemi qenë bashkë në pozitë dhe nga një herë dhe jemi marrë vesh që dalim bashkë nga sala, në koridor ka ndodhë diçka që LDK-ja është kthyer mbrapsht e ka dhënë votën aso kohë për qeverinë Thaçi, e që tash po e shohim të njëjtën për sërritjen e së njëjtës, veç tash në raportin verz ku e kemi Lidhjen Demokratike të ulën këtu tek karrikat e qeverisë dhe Partinë Demokratike në pozitat e njëjta që ka qenë Lidha Demokratike në atë kohë. Edhe këta kritikojnë. Kritikojnë në vazhdimësi. Ama, kur të vjen puna të momenti kritikit caktum, atëherë na e vrejmë njëjtësin, pra atë të njëjtën që se dim kush kanë e ka bo, po e dim që origjinë e ka në vitet e pas luftës, sepse ato vitet e para luftës kanë qenë baset ndryshe, pra pas luftë e asimilu njëna tjetërën dhe sot e kemi një subjekt. Dhe qka i bjen kjo? Që skena politike në Kosovë është të diferencu shumë qartë. Kemi dy subjekte në Kosovë. Kemi lëvizjen vetë vendosin në njën dhe të gjithë të të lëvizjen vetë vendosin që është të e ndryshu këtë skenë politike. Pra, ju mund të jeni bashkë dhe pak. Ju mund të vazhdoni të jeni bashkë dhe pak. Ju mund të vazhdoni të bëni dame këti vendit bashkë edhe pak. Qysh e keni bo vazhdimësi? I keni pru marveshjet e dëmshme, sot kemi ardhë në situatat që sot për ditë qytetari i Kosovës jeton çdo ditë ma keq se sot ditën para prake. Pra sot qytetarët e Kosovës jetojnë ma keq se dje, dje ma keq se pardje, pardje ma keq se parsi dje, dhe kjo është trendi i ndryshimit për të keq në këtë vend për shkak se kemi një koalicion dhe një njëjtësi në mes të dy subjekteve të cilat tani më janë një subjekt i vetëm. Ju bot bashkë për me erëzu qeverinë Kurti. U bot bashkë të gjithë. Ju bot bashkë kur ke punë edhe të buxheti. Qeveria Kurti e solli atëherë pakon emergjente fiskale dhe e filloi zbatimin e saj. Ndërsa pati edhe plan për pakon propozimin edhe për pakon e rimëkëmbjes, e cila ishte mjaft e specifikuar dhe e qartë, e cila dihej shumë qartë për se cilën kategori dhe si për se cilën sektor të biznesit se si do të mbështetet dhe si do të shtyhet para. Dhe ju sot na e sillni një pako që shtyheni a ka qenë me iniciativë të PDK-s apo LDK-s. Po prapë është e njëjta. Cila është iniciativa? Është nga LDK-ja apo PDK-ja? Skoran si.
sepse kemi brumin e njëjtë, e kemi një brum njëjtë ku kemi me pas fond, ku nuk specifikohet asgjë, ku qeveria ka me pas në dorë me ato milionat e shumë të vendos ad hoc, aty për aty, kujt kam javon ato parë dhe kujt s'kam javon. Dhe çka i bie kjo? Keni ku e ende dhe pak, shfrytëzojeni këtë ku, bëni, vazhdojni kësisoj, i keni edhe cata miliona që kanë bitë, shkoni deri në fund, përketësojeni edhe mëtej, se qysh ka me qenë rezultati i këti përketësimi, apo i këti e kësoj pakës, se juaj të rrimë këmbjes, shumë shpejt do të kuptojmë të gjithë. Pro, ajo qka mund të themi që edhe të kjo pakë e rrimë këmbjes, në originën e soj, kur ka fillu në madje dhe në komision, edhe në origjinë keni qenë bashkë. Në ndërkohë, jeni shoka pak në medveti, pak të kritika, e keni gjujtë topin e të njënë e të tjetëri, për me u dokë në opinion që nuk jeni të njëjtit, dhe tash jemi në fund prapë, prapë bashkë. Prapë bashkë, dhe kështu prapë bashkë, ju shojmë ne në vazhdimësi dhe ju kemi pak se sojë, dhe kështu prapë bashkë të gjithë dhe kemi mjë mujtë. Faleminderit zotja Leo. Zonja Albena Reshita, ja keni kërku fjallën e mëndë grupit parlamentar apo si deputete? Po, falin e mërë të LDK-s, Arben Gashi e ka fjallën. Faleminderit ndëruar kryesuese, fatmirësisht për herë të parë më duhet më pajtu me Liburnin. E vërtet është Liburn, që në momenti kritike për vendin jemi po bashk. Edhe me ju, bashk, edhe me ju. Pra, në momenti kritike për vendin duhet më po bashk. Dhe jo me u shef atje një skut e me pretendu popullin autentik imaginar, duke pretendu se ndoshta një ditë ky popull autentik, imaginar, do të nxjerr liderin pa kontestueshëm në kryt proceseve. Ne njerëzit e zakonshëm bëhemi bashkë për interesat e vendit. Jemi bo bashkë edhe me ju, dhe ndoshta do të bëhemi prapë në të ardhmen bashkë për interesat e vendit. Pra, në politikë, dashur koleg, ky koncept i kurrë nuk ekziston. Gjithçka është e mundshme. Ideja përjashtimore letë kalët vendi se nësë duhet me obo bashk nuk eksiston si koncept të ne dhe nuk duhet me eksistu si koncept as të ju. Pra ndaj, këtë seans të thirë në sot këtu, nga të zgjedhurit e zakonshëm të popullit Kosovës, ne si grup parlamentar i Lidhës Demokratike e përkrahum dhe do t'japim votat tona që qytetarët e Kosovës ta marrin përkrahjen ekonomike dhe fiskale të shumë pritur. Faleminderit. Faleminderit zoti Gashi, në emër të grupit parlamentar të PDK-s, zoti Bedre Hamza ka fjalën. Faleminderit zonja nënkryetare, i nderuar zoti kryeministër, nderuar zonja kryeministra, nderuar deputet, ministra. Fillimisht dëshiroj të falenderoj të gjithë deputetët të cilët kanë kontribuar që kjo seancë sot thirret dhe të mbahet. I me shpresë që do të kemi votat mjaftueshme për një ligj të rëndësishëm për situatën në cilën ndodhemi. Megjithatë, si ftues i kësaj seance, shpreh keqardhjen për vonesën nga koalicioni qeverisës, këtë rast nga qeveria, të cilët nuk kanë arritur deri në këtë moment ta adresojnë këtë çështje me rëndësi etike për qytetarët e Kosovës dhe për ekonominë. Zoti Aliu, po kemi pas koalicion me Lidhën Demokratike edhe me parti tjera, thamë jemi pak xheloz se në fund ju keni pas koalicionin e fundit me Lidhën Demokratike dhe na mort partnerin, po sidoqoftë thamë nuk dihet çfarë sillet. Ligji cilin sot e kem nuk është ligj për votues të një subjekti politik apo të një tjetëri.
është leq për gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës dhe është leq për bizneset cilat afarojnë në Republikën e Kosovës. As një ndërlidhje për zhvillimet që mund ndodhin tashme nuk e ka ky leq që sot po e diskutojmë. As nuk paragjykon se si do të jetë skena politike në të ardhmen, as nuk ka kur farë garanca që Partia Demokratike e Kosovës do të përkrahë ligje apo marrëveshje financiare ndërkombëtare nëse nuk beson që janë në interes të vendit. Është e vërtet, jemi opozitë e qeverisë, jemi opozitë e qeverisë edhe vazhdojmë qenë opozitë e qeverisë, po nuk mundum në infinit me qenë opozitë e interesave të shtetit. Sa i përket pakos emergjente, ka qenë një pako emergjente, e cila është bo me vendim të qeverisë, pa bazë të qartë legale, dhe derisa është ndru, baza legale ka qenë ligjërisht e pa mundur që njëta të implementohet. Është deshtë me ndodhër i shikimi, është e vërtet që kemi përkrahë shikimin, jam i bindur se kemi bo mirë, sepse nuk ka mundur të ecet tutje me zbatimin e asoj pakos pa krimin e bazës legale. Fondet do specifikohen. Edhe jemi kërkus që të njëta specifikohen, ju të jepet qek blanko për shpenzimin e të njëtave, po këto do të bëhen me ligjin për ndarjet bugjetore. Më lejoni të kthehen atë ligji konkret, do thotë është një ligj i cili i përkrah qytetarët e Republikës së Kosovës dhe i përkrah bizneset e Kosovës, i përkrah të punësurit në sektorin privat. Përfitojnë bizneset, që numri i tyre mund të jetë mbi 50.000 biznese, si rezultat i granteve, kontributit financiar pa kthim për bizneset, nuk u diçka që be banë veç Kosova, kanë bo plot vende në Evropë edhe në region, përfitojnë 10 mijëra punësuar sektorin privat, cilët i kanë humb vendet e punës si rezultat i krizës ekonomike të shkaktuar nga pandemia, përfitojnë qytetarët e Kosovës me mjetet e tërhequra nga trusti, ne dim që ata janë sot nevoj, po ne jemi të sigur që ata do të jenë nevoj edhe pas moshës 65 vjeqare. Prandaj, është propozuar që atyre qytetarëve cilët e kanë bazën ekonomike më të ulët, shteti të jo rimbursoj, dhe është korrektue një padrejtësi sa i përket importit të lëndës parë apo pagesës së TVSH-s në lëndën e parë, ku nëse është importu, ka qenë e liruar prej TVSH-s, ndërsa për lëndën e parë të prodhuar nga brenda vendit ka qenë e ngarkuar me TVSH. Përveç këtyre, ligji përmban edhe shumë gjona tjera të mira të cilat janë të propozuara më herët në draftin original të ligjit. Fondi për garantimin e kredive, përkraja sektorit të gastronomisë dhe shumë çështje të tjera të cilat janë korrektue. Prandaj, bazuar në situatën shëndetësore, ekonomike, po edhe politike të vendit, grupi parlamentari Partisë Demokratike i ka propozuar këto amandamente, i kemi harmonizue me koalicionin qeverisës dhe sot grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të japë votën pozitive. Faleminderit shumë. Faleminderit. Në emër të grupit parlamentar të AK-s, Daut Haradina e ka fjallën. Me kartel të Albena Reshita i tërgjerë, lutem. Faleminderit shumë, kryesuese, ndëruar qeveri, kolegë deputet. E para që i kësha pas dëshirë me thonë është se është seancë e jarë zakonshme dhe ne i kemi dhonë në shkrimat me bindje në plotë se kjo është ndoshta prej ligjeve ma transeshme për qytetarët e Kosovës dhe jo për qeverinë, sepse e di që qeverinë e kemi ndjërësit bukur fort. Pra i bjanë që i rrëz 600 milion euro bugjetit Kosovës, qytetarëve të Kosovës, trustit pensional, do të kalojnë drejt për drejtit tek qytetarët e Kosovës. Pra unë mendoj që është një arritur edhe publikisht e përgëzoj PDK-n që e gjeti vullnetin për me e te kalu këtë ligj. Nasi aleancë
edhe në seancat e kaluame, po edhe sot në përbërje të plot i kemi dhënë për krajë. Kemi insistu me çdo kusht që gjithë deputetët e Parlamentit të Kosovës ta përkrajnë këtë projekt ligj. Është vërtet që kemi pas pengesa për listë sërbska, por PDK-ja, LDK-ja, AK-ja, Nisma, komunitetet tjera jo serbe, sot për dëshmojnë se kur është në interes qytetarve, gjenë gjutë për bashkë për me të i kalu një ligj që është ka që rëndësishëm për Kosovën. Pra dhe njerë, mendoj që ky projekt ligj për herë të parë, drejt për s'drejti, qytetarve të Kosovës do t'ju mbush portet nga institucionet e Kosovës bugjetore. Pra unë i përgëzoj gjithë ata deputet që kanë marë guximin për me dhonë mbështetje. Dhe një sqarim në vogël, për fond, u diskutu rrët një deputet, dërsa unë për ju dëshmoj me certifikat që deputeti Beg Berisha ka rezultu negativ dhe është në nënshkruar prej doktoreshës Begolli. Pra është edhe me kupon fiskal dhe nuk qëndron. Faleminderit shumë. Nëse është dikush që është interesu me e pa, këtu e kemi. Faleminderit shumë për gëzime urime qytetarëve të Kosovës për këtë projekt ligj. Faleminderit zoti Haradinaj. Sa për korrektësi, unë pas informatës që e morra se deputeti Berisha ka njoftuar në një prej komisioneve ditën e hënë që nuk mund të marrë pjesë sepse ka rezultuar pozitiv, pa përmendur asnjë emër, i ftova të gjithë shefat e grupeve parlamentare që t'ju lut që deputetët që mund të jenë pozitiv të respektojnë rekomandimet, pra nuk përmenda emën. Po për te i kësaj, e përsëris edhe një herë, deputetët që kanë rezultuar pozitiv, si pas testimeve të IKSHP-s, respektoni plëtsisht rekomandimet për det izolim. Keni obligim edhe ligjor për te i se moral për këtë. Vazhdojmë me përfaqësuesit, të më thonë nuk ka nga grupe tjera. Endrit Shola nga grupi Nisma OKR 6+. Falënderit e nderuara nënkryetare. Duke pas parasysh edhe qëllimin e këtij projekt ligji që i cili do të mundësojë me këmbin ekonomike të Republikës së Kosovës pak pas efekteve negative që janë shkaktuar nga pandemia COVID-19, ne si grup parlamentar Nisma AKR 6+, ashtu si që kemi përkrahur edhe herave të tjera, edhe sot do të përkrahim këtë projekt ligj dhe do të votojmë pro këtij projekt ligji. Falënderit. Faleminderit zoti Shola, nuk ka përfaqësues në emër të grupeve tjera gjithsesi nga lista serbe. Në emër të qeverisë, kryeministri Hoti e ka fjalën. Faleminderit nën kryetar kuvendit, të nderuar kryetar të grupeve parlamentare, të nderuar deputet, të nderuar antar qeverisë, të nderuar qytetarë të Kosovës. Ndihem mirë që sot erdhëm në këtë pikë ku u bëm bashkë për një ligj esencial për t'ju dhënë ndihmë bizneseve dhe qytetarëve të Kosovës. Pakoja jo në rimëkëmës ekonomike gjatë këti viti që është pjesë e bugjetit për vitin 2020, prej 365 milion euro është shpërnda në masën më të madhe, 80% e saj është shpërnda dhe më lejoni t'ju them që në bazë të studimit të Fondit Monetar Ndërkombëtar për vendet në regjion edhe me gjërë, në terma relativ, proporcionalisht, pakoja jonë e rimëkëmës ekonomike është ndër më të mëdha në rajon edhe me gjërë, si përqindje e brutoproduktit vendor. Dhe unë besoj që kemi, prajsa kemi pas mundësi, kemi mërrit dy efekte, ti parandalojmë largimin e bizneseve nga tregu, nga funksionimi tyre i zakonshëm, edhe të parandalojmë prajsa është mundur që familjet të shkojnë të binë nën pragun e varfrisë duke përdor, besoj, kriterë shumë objektive të shpërndarjes të kësaj shumë që është pjesë e buxhetit. Ndërka që ligji i sotëm, shpresoj që të marrë mbështetjen e gjithë deputetëve pa përjashtim, krijon një momentum të ri. Deputeti Hamza i përmendi disa prej çështjeve kryesore të këtij ligji, duke filluar nga skema për fondin për garantimin e kredive, që e rrit mbulueshmërinë e kredive që marrin bizneset deri në 80%, dhe këtu po flasim për
disa qindra miliona euro investimet ndryshme nga kompanit privatet financuar për mes bankave komerciale që imbulon fondi, ku qeveria është kontribuse e madhe. Një skemë e veçantë e këtij fondi vetëm për investime që shkojnë në bujqësi, edhe plot skema të reja pjesë të këtij fondi. Po të shohim të përmendim disa elemente të veçanta. Ajo që është e veçantë në këtë që është tërheqja e 10% nga trusti pensional, që nënkupton mbi 200 milion euro shtesë në qarkullimin e përgjithshëm në ekonomi dhe në buxhetin e familjeve në Kosovë, dhe gjitha këto mjete të pa tatimura cilë do të marrin qytetarët. Mandej përdorimi mjeteve nga fondi i privatizimit për të financu pakun në rimëkëmës ekonomike për vitin 2021, që është pjesë e draft të bugjetit që tani me ka arë në kuvend, dhe një list e gjatë e letësirave për biznese, disa për cilave po i përmeni si që shtyrja tatimit për korporata për 2 vjet, mandej lirimi i korporatave i bizneseve nga interesat dhe ndëshkimet për vonesa në pagimin e tatimeve e kështu me radhë si që specifikohet në këtë ligjë, përdorimi i fondeve të AKP-s për çështjet e rimëkëmbjes ekonomike, dhe janë 4 amendamentet e opozitës të grupit parlamentar të PDK-s, cilët dëshoj të falenderoj publikisht për mbështetjen e këtij ligji. Siç e dini, unë kam ftu 2 partitë opozitare nga fillimi që të bëhen pjesë e këtij ligji me amendamentet e tyre, me propozimet e tyre, dhe besoj që këto 4 amendamente e kanë pasuruar këtë ligj. Sigurisht ligji tash ka një kosto më të madhe për buxhetin, po mendoj që është momenti i vetëm që ndodh njëherë në 100 vjet, kur shteti duhet t'ju dalë ndihmë bizneseve edhe qytetarëve. Për shi këtu pagat për punëtorë që humbin vendet e punës për 3 muaj, fondi prej 200 milion euro për biznese, heqja të vëshës për land parë, dhe rimbursimi mjetëve që tërhiqen nga trusti pensional për vitet e ardhshme. U dha një vlerësim nga kryetari i grupit parlamentar të AK-s prej rreth 600 milion euro, ndihmë pra direkte të shtetit për qytetarë dhe për biznese që derivojnë nga ky ligj, ndoshta për qenë më të saktë janë diku 560 milion euro që qytetarët i marrin në javët dhe në muajt e ardhshëm nga miratimi i këtij ligji, dhe për këtë dëshoj të falenderoj secilin deputet për mbështetjen që ka dhënë. Sigurisht kjo pandemi do të kalohet kur të fillojmë edhe shpërndarjen edhe dhënien e vaksinës, për cilin jemi duke punu shumë, pa e që duhet bëjmë është dhe t'ju lusë që sot ta kalojmë këtë ligjë me një unitet plot, gjitha grupët parlamentare. Jemi plotësisht përgatitur që të fillojmë zbatimin e këti ligjë me njëherë, sepse janë bëhë përgatitin e për ministrit për kase në trus pensional e kështu me radhë, në mënyrë që para vitit të ri, pjesa më madhe këtyre fondeve të futen në ekonomi edhe në buxhetin e familjeve, me shpresë që në 3 muajin e parë të vitit tashëm të shpërndajmë këtë pjesën e fondit për rimëkëmbje ekonomike, dhe besoj që të kthehemi në normalitet në mesin e vitit 2021. Faleminderit edhe një herë, dhe ju bëj ftesë gjithë deputetëve, gjitha grupeve pa përjashtim, që të mbështetni këtë projekt ligj. Faleminderit kryeministër. Atëherë vazhdojmë me deputetët sipas rrugës së paraqitjes. Fjalën e ka Kuran Murati. Faleminderit të nderuar kryesuese. Në lidhje me këtë projekt ligj, por në lidhje edhe me atë që u tha nga parafalësit, se apo bëhen bashkë apo jo dhe për interesat kujt, po besoj që historia na tregon mjaft qartë. Nëse e shohim në detaje, ky projekt ligj është projekt ligj që është nis nga qeveria, nga ky koalicion qeverisës, nga kjo qeveri ilegale. Nëse e shohim kush e ka thirrë sot seancën, u tha edhe prej kolegut. Më të mirë se sa kjo për me e pa se këta e në bëbë bashkë. Tash, për interesat kuj që në bëbë bashkë, se u tha këtu që në momente kritike dhe për interesat qytetarëve. Edhe këta e din qytetarë që për interesat kuj që në bëbë bashkë ta, edhe në të kaliumën, edhe tani. Në të kaliumën,
i kemi pas se si janë bërë bashkë për të votu gjithë shka të dëmshme mbi këtu, që i ka ndodhë këti vendit. Nëse dojmë e pas se qëfar i më këmbi ekonomike bojnë këta, mjaftojmë mi alshu një sy në ndërmarive publike. Këqunin ndërmarive publike në qëfar gjendje i kanë prua dhe pastaj me ndoni, se a me dëvërtet këta e kanë për një meri më këmbi në ekonomisë Kosovës. Kur ndërmarit publike të fillu prej telekomit e trepqës, po përfundojnë tuk e ju bloku logaritës, po mujnë as pagat me i pagu. Qëto parti, PDK, LDK, AK, Nisma, pak, komuniteti ju shumic, e të tjerë, jënë bëgjë dëherë bashk, edhe kanë qenë në koalicion, edhe kur jënë nënshkru ato kontrata, që realisht po vazhdojnë me zhvat bugjetin edhe parët e taksa paguzve dvarë për këti venit. E kemi deklarimin e ministrit të drejtësisë të kësoj qeverie ilegale që Kosova tash për tash është në procedura të arbitrajit për mbi 300 milion euro. Pra reziku që t'i humbim 300 milion euro në këto gjykata të arbitrajit ka ardhë për shkak se këta jënë bo bashkë në ato momente kritike, si që po thojnë për interesat qytetarve. Ka nënshkru kontrata që tash taksa paguzve të varfër këti veni i kushtojnë qindra miliona euro. Më e fundit e patëm lajmërimin e kompanisë Kontur Global, kontratë cilën e patë nënshkru qeveria Panit për procesi patë fillu në qeverin PDK-LDK, edhe lajmërimi fundit kese ata e kanë padit Kosovën për 20 milion euro. Kontratë tjetër e kemi edhe për ato kompanit mikrofinanciare që po ashtu e kanë padit shtetin. Kemi plët e plët kontrata tjera të arbitrajit, ma dje edhe prej vetë partnerve të këti koalicioni qeverisës që e kanë që venin në arbitraj dhe kërkojnë pare prej taksa paguzve dvarë për këti venit. E tash qytetarët le ta vendosin vetë se për interesat kujtë bojnë bashkë këta. Po be... pas ka shpërndat 365 milion euro si pakot të rime këmbjes. Ta shumë veç për qytetarët po du me shtru si pytje. Sa prej qytetarëve që po na shikojnë kanë pa diska prej soj pakoje që i pas kanë shpërndat këta 365 milion euro. Për deri sa në qeverin kurti e kishin pakon emergjente fiskale për kunder blokadav që ja boni kuvendi, për kunder shkarkimit e për kunder kritikav, e për kunder rastev që i dërganin dit për dit gjukat kushtetu, se për me bloku punën e qeveris, arriti që shumica qytetarve që kishin nevoj në kohë pandemije, të prej kishin nga dora shtetit. Kishin pensionerët që përfitu në rritje, kishin rastet socialit që u dyfishu pagesa që e marrin, kishin ata që ishin të papun që përfituan, kishin ata që u përjashtuan nga puna në kohë pandemisë që përfituan dhe kishim edhe ata punëtorë cilët ishin të punësuar në biznese që u ndikuan nga pandemia që po ashtu i u subvencionua paga. Është unë me shumë kategori tjera të qytetarëve cilët u prekën. Pra me shumë ma pak pare, se cili qytetar e din se dora e shtetit e ka prekë dhe ka përfitu prej qeverisë kurti. Kurse në këtë qeveri ilegale kush përfitoj? Përfitun supermarketet, përfitun milionerat, përfitun ata që kanë shumë punëtor, por që gjatë kohës pandemis kanë punu edhe kanë regjistru fitime rekorde. Edhe që kanë ndodhë tash? Këta mujnë me thonë që kanë fitu edhe disa bizneset vogla. Për që kanë ndodhë? E vërtet që parët i kanë marë si cili si pas numrit punëtorve. Por, në fund të ditës, këta administratën tatimore jo kanë që bizneset vogla me i dënu. Edhe që ato pare që i kanë martë hanën, të martën atë këja ja ka dhonë dënim, edhe përfundimisht, bizneset e vogla kanë metë. Pa kur gjë, bizneset e mdhaja me miliona në gjepë. Pra këso ligje, këso vendime marrin këta. Për ta theksu edhe me te i këtë qështje, mjafton edhe të shihni amandamente që janë prezentu, të cilat amandamente bëhen për individ të caktuar. Javë më parë e kishim një lajmërim, se si një biznismen miliarder nga Shqipëria përfiton lirim tatimor në lirë 7 milion euro prej OTK-s. Për të njëjtin person, për bizneset e të njëjtit individ,
Këta partnerë të koalicionit kanë sjell amandamente që e lirojnë nga pagesa e energjisë elektrike, pjesa për energjinë e ripërtrishme, edhe që kërkon me liru nga pagesa e tantiemës. Për të njëjtin individ bëhet fjalë, për të njëjtin miliarder. Do të thonë këto ligje vijnë këta këtu, edhe mandej mundohen me ishit kishë janë ligje për qytetar. S'ka kur gjë për qytetar, qytetarët e pan që 6 muaj jeni në qeveri, e pan sa qytetarët keni mujt me ndihmu ju. Do më thonë me ato 365 milion euro që i përmendët që gjaja se i pas keni shpërndon. Do shta dhe i keni shpërndon, po qytetarët si kanë po. U falë këtu që ka pas edhe amandamente prej grupit, prej partnerit tjetër të koalicionit PDK-s, që sa i përket mjeteve të trustit, pra të bëhet edhe rimbursimi. Ne si lëvizjeve të vendosje, kemi thonë prej fillimit që nuk duhet të prej këta institucion, por duhet të ndërhyet me politika fiskale qeveria që ti ndihmoj ata qytetarë që kanë nevojë. Edhe neve vazhdimisht na ashton çka po jau nin juve, janë parat e qytetarëve. Do thonë ky ka qenë argumenti kryesor i kësaj qeverie kur e kanë prezantuar projekt ligjin fillimisht, kanë thonë pse po jau nin juve, këto janë parat e qytetarëve, le ti marrin. Po tash me këtë amandament, prej partnerit tri të koalicionit PDK-s, nuk po janë më parat e qytetarëve. Se që ato pare që pëtërhiqen pe i trustit, tash, me këtë legj, taksa pagusit e varfër, këtë bugjet i varfër, i këti shteti po obligohet me u rimbursu. Edhe është tonë aty se derin 10.000 euro kush i ka. Gjaja se kontributet, nivelli kontributeve në trust po e përcaktoj ka nivellin pasuror të një individi. Kjo është e pavërtit. Mund të ketë deputet këtu që në mandatin e parë, që ende nuk e kanë mri 10.000 euro, edhe si mas të ligji këta do të rimbursohen. Pra, një fukaro atje që pagun të vëshë kur blinë buke tomël, e pagun atë të vëshë, qaj atë të vëshë mirat, pe që ati fukaroje e i për dikuj që i ka rrugën 2.000 euro, për mi a rimbursu pare që i merë pej trustit. Që që farë politika bojnë ta? Do më thonë, në vend që në një kohë pandemije mu fokusu gjithë me qenë ma solidarë dhe mi ndihmu shtresës ma të varfën, ta shkojnë marrën pare pej fukarove mi u dhonë atyne që kanë. Që si politika bojnë ta? Ta shkallëzomni, a është që kjullisht për interesat qytetarve, apo është për grupet të interesit. Po ashtu, edhe për AKP, e kemi thonë, nuk bën paret e AKP-s, që janë mledhë, tu shqit, asete, krejt pasunia shtetit të shqit, me i mledhë ato paret AKP-s, këta ta shpëdojnë me një trame me i bo rrëshe kumla. Do më thonë, kejtë qato toka që në shqit ka një euro ori, kejtë qato fabrika që në shqit me procese korruptive, kejtë qato pare, këta pëdojnë me i marë, edhe me o shkep që ta shti shokve me zhvet vetë që në milionera e miliardera. Këta pëdojnë me bo. Ky është pëllic. Nuk ka ndim për qytetartë as për bizneset. Kjo nuk është rime këmbje. Këtu qytetartë kanë me përfundun dhe është duke i marë paret e trustit. Mirë po, ka që do tjetë, pare tjera, bugjetoret, për cilat këta do të nafusin në obligime, do shkojnë të milioneret, të miliarderet, e taksa pagu si varfër i këti veni, ko me pagu faturën. Faleminderit, zoti Murati, për procedurë Arbengoshe, ka fjallën. Faleminderit e nderuar kryesuese. Ta kemi parasysh se është dëshmuar mjaftueshëm në këtë kuvend dhe për këtë qytetar mungesa e bullnetit që të kaloj ky ligj. Sot me britma të radhës nuk ka nevojë të dëshmohet diçka tjetër. Ajo që ka presim ne sot këtu është të dëshmohet respektimi i procedurës. Jemi në lexim të dytë. Në leximin e dytë nuk ka diskutimet përgjithshme. Diskutohet për amandamente nëse dikush ka vërejtje për amandamente. Diskutimet për projekt ligjin, për konceptet ekonomike, janë kry në leximin e parë. Tash flasim për amandamente cilat janë bo, flasim me gojë dhe me votë. Kjo është ajo që duhet me bo, pra ndaj zonja kryesuese të kërkoj nga ju që të respektoni në mënyrë të përpikt rregulloren e punës Kuvendit të Republikës Kosovës. Faleminderit. Faleminderit shumë, zoti Goshi. Me qenë se patë edhe disa deputet tjerë që e ngritën të të njëjtën çështje dhe si duket nuk keni ndëgjuar dhe si ishit vëmendshëm kur e fillova këtë diskutim, po lexoj
nenin 58 të rregullores së Kuvendit të Republikës së Kosovës, që i dedikohet shqyrtimit të dytë të prekligjit. Citoj, shqyrtimi i dytë i prekligjit fillon me paraqitjen e raportit të Komisionit Funksional nga raportuesi. Pas paraqitjes së raportit, të drejtën e diskutimit e kanë përfaqësuesit e komisioneve të përhershme, përfaqësuesit e grupeve parlamentare, përfaqësuesit e qeverisë dhe deputetët. Pra, të nderuar kolegë, përfunduan diskutimet e përfaqësuesve të raporteve, përfaqësuesit të qeverisë dhe tani vazhdoj me diskutimet e deputetëve. Ju faleminderit shumë, unë ju citova nenin 58 të rregullores. Nëse dëshironi fjalën atë nenën 58 për raportin. Pra diskutimi bëhet për raportin, jo për ekligjin. Lexo rregulloren. Pra për raportin e komisionit, që ato po shqyrtojmë, çaj është objekti i punës. Na me çat punë jemi të marr sot. Raportin me amandamente. Pra i debatojmë dhe diskutojmë raportin me amandamente, jo çështje tjera. Kushdo që flet për çështje tjera është jashtë randit ditës. Kto po e kërkoj unë. Të hyjmë në rand ditës dhe të respektojmë strikt randin e ditës. Kaç. Faleminderit. Faleminderit zoti Gashi, nuk e dija se keni rregulloren apo po e interpretoni qëllimisht ndryshe. Edhe një herë ju lutem për vëmendje, nuk thot diskutohet për raportin. Pra, pas paraqitjes së raportit, të drejtën e diskutimit e kanë përfaqësuesit e komisioneve të përhershme, përfaqësuesit e grupeve parlamentare, përfaqësuesit e qeverisë dhe deputetët. Kështu që e para jemi duke respektuar rregulloren, nuk e kuptoj pse e keni të nevojshme të ndaloni fjalën e deputetëve dhe për te kësaj ju e dini që interpretimin fund e bën kryesuesja e seancës. Unë po interpretoj ashtu siç shënon në rregullore. Edhe një sharë Mar Bengoshi. Faleminderit kryesuese. Pra, hapet diskutimi për raportin. Edhe nuk është e vërtetë që po do më ndal fjalën. Se me dash me nol fjallën e qesin votim edhe nolet, apo kupton? Nolet debati dhe vazhdojmë tutje. Krejt që apo kërkoj unë është që të diskutojmë për materjen që e kemë, jo jashtë materjes. Kjo është frima regulores dhe germa regulores. Diskutohet për materjen që e kemi në randite, jo jashtë soj, që është raporti me amandamente. Falderit. Faleminderit zoti Gashi, pra diskutimet e deputetëve i përcaktojnë nenin 58 dhe me qenë se po kërkani edhe përgjigjen, ju rikujtoj edhe nenin 17, si pas të cilit kryetari apo kryesuesi i seancës e bën interpretimin përfundimtar të rregullores gjatë mbledhjeve plenare. Dhe interpretimi im në lidhje me nenin 58 është se deputetët kanë të drejtë të diskutojnë për këtë pikë. Ju faleminderit shumë, vazhdojmë me diskutimet. Marigona Geci ka kërku fjallën nga LDK-ja. Faleminderit, e nderuara nënkryetare e kuvendit, të nderuar deputet, të nderuar qytetar dhe votues të mi dhe të lidhjes demokratike të Kosovës. Së pari, dua ta njoftoj opinionin se unë jam pro ligjit për rimëkëmbje ekonomike, i sponsoruar nga Qeveria Republikës së Kosovës. Dhe në lexim të parë, unë e kam nënshkruar thirrjen e seancës së jashtëzakonshme me iniciativë të LDK-s dhe e kam votuar ligjin e parem. Tani dua ta bëj një sharrim lidhur me tërheqjen e nënshkrimit tim. Në nënshkrim ky që është bërë me datën 23 nëntor 2020, ku në tavolinën e grupit parlamentar të LDK-s është vënë kërkesa për nënshkrim të thirrjes së seancës së jashtëzakonshme për votim në lexim të dytë të ligjit për rimëkëmbje ekonomike. Dhe kam nënshkruar pa hezitim, sepse qytetarëve ju duhet një ligj i tillë.
Ndërsa, dje me datën 30 orë 2020 në emailin tim zyrtar, me erdhi kërkesa zyrtare e grupit parlamentar të PTK-s për seancën e jashtëzakonshme për ligjin për mbekëmbje ekonomike. Kërkesë dhe iniciativë e cila mban datën 20 orë 2020, atëherë rrjedh pyetja se si ka mundësi që unë ta kem nënshkruar kërkesën për seancën e jashtëzakonshme të PTK-s 10 ditë para se ata ta formulojnë këtë kërkesë. Tani do të asheroj pse unë nuk dua dhe nuk ja bashkangjes në nënshkrimin të iniciativa të PTK-s. Kam disa arsye të cilat tani do t'i përmend. Ju vuajtjet tona para disa ditësh na i keni marrë si dobësi dhe si ligësi, por tani do t'ju tregoj se as nuk jemi të dobët dhe as të ligë. Në nënshkrimin tim e kam tërhequr nga iniciativa PTK-s, sepse edhe me herët ka pasur informacione, por tani e di sakt nga një aktakus publike, se kryetare dhe ish kryetari partis... Të mundohesh të përmbledhësh për 3 minuta. Lejo të përfundoj. Dhe ish kryetari partis suaj janë të dyshuar për vrasjet politike në Kosovën e pas luftës. Mua po më duket se ju keni menduar se ne si familjar të viktimave të dhunës politike që ka ndodhur në Kosovë pas luftës, nuk kemi guxim të njohim të vërtetën. Lutna që të përmbahesh rregullores edhe mos më hap debate që janë jashtë temës së diskutimit. Pikrisht rregullores jam të ju përmbajt. Jo, nuk jetë të ju përmbajt, lutna zonja Geci, sepse ka reagime edhe nga tjerë. Jam të shpjegu pse kam tërhequr në nënshkrimin tim. Po mendoni se ne po frigohemi të përmendim emrat e anëtarëve të familjarëve tonë, të vrarë e të shorë nga një grup kriminelësh që janë thirrur në emër të luftës dhe në emër të patriotizmit. Zonja Geci, lutem që të kesh kujdes edhe mos dil jashtë rregullores. E ne si familjar, po u tash ka të firgohemi nga falangat ruse, dhe të mos kemi guxim të përmendim as emrat e familjarëve. Zonja Geci, nuk jeni duke ju përmbajt rregullores, për 2 minutat e fundit përfundo. Edhe mos bërtit një tjerë t'ju lutem. Tani, do t'i përmend me rend emrat e personave të vrarë pas luftës për arsye politike. Zonja Geci, t'lutem e adreson aty ku duhet, regjia, janë dalë një fjallë një lutem.
nga grupi parlamentar i AK-s, nga PDK nuk është lajmëruar dikush për fjalë. Nga AK e kanë tërheq fjalën, Mimoza Akusari Lila ka fjalën. Del jashtë. Jo, jashtë. Ne. Të nderuar deputet, të nderuar qytetar të Republikës së Kosovës, sot, në fakt, paranesh, e kemi një propozim projekt ligji, i cili në vete përmban, ose është i kamufluar, në projekt ligjin me titull pakon rimëkëmbjes, po në brendësi e ka pakon e dorëzimit të lidhjes demokratike të Kosovës, ndaj çfarë do përgjithësie shtetërore, institucionale, kushtetuese që e ka marrë. Nuk do të kishte ndodhë kjo seancë, sikur mos të kishin ndodhë zgjedhjet në Podujev dhe mos ta kishim rezultatin që e patem. Kur i ka premtu, kur jam premtu shumë ndima, asistencë për ekonomi, për qytetartë, Zoti Abdullahoti para se të bëhej kryeministri i këtij vendi me mënyrën se si u bë, tha e kemi gati programin ekonomik, i kemi gati 1.2 miliard atë ko, ka thonë ndima për qytetarët, për ekonomit, për bizneset. Këto kanë qenë drejt për drejt premtime të ti për qytetarët e Republikës, para këti kuvendi dhe në instanca tjera. Ajo që ka ne pam se në raundin e parë 7 herë u desh të vinte projekt ligji për i më këmbje në ledzim të parë. Me refuzimet dhe me arsyetimet që nuk kompenzohen mjetet e trustit se janë antikushtetuese. Këto ishin deklarimet e përfaqësuesve të qeverisë Hoti. Sot ato janë këtu para jush për të kompenzuar. Kushtetueshmëria në proces u ndryshua, se u ndryshua rezultati zgjedhjes dhe situata politike. Në proces gjithashtu shumë gjëra tjera ndodhen, por në burim ku është gjithë esenca e këtij problemi është se sikur mos ishin shtyz zgjedhjet e Podujeves prej muajit mars në muajin nëntor, ndoshta e kishim pas një projekt ligj rimëkëmbjes ose një rimëkëmbje më herët, e ndoshta nuk e kishit kuptuar më herët se ku është forca politike e mirëfillt. Unë i kam thonë zotit Hamza në ditën kur i ka propozuar ditë më parë në komisionin për buxhet e financa se arsyetimi i parë do duhet të ishte ky. Të thuash se jeni dakordu për shkak se jeni të tmerruar nga një rezultat në një bastion të një partije që sot e udhëheq vendin, e udhëheq Ministrinë e Financave, i udhëheq dikasterët të cilët do duhej të ishin ata që deri më tash do të ishte harruar pakoja rimëkëmbjes. Ose do duhej të flisnin për pakon e dytë e pakon e tretë. Çka në përmbajtje kemi pasur ose do kemi para vetes? Një deputet e thot 600 milion euro. Zoti Hoti e korrigjon i thot 890. Nga 1.2 miliard më herët që ishin. Partia Demokratike e Kosovës ka dalë me deklarimin 400 milion euro, që i kemi me këtë prekliq. Kryetari i Komisionit për Buxhet dhe Transfere tha 200 milion euro është vlera reale. Cila është vlera reale? 200 milion euro janë ato mjetet të cilat qytetarët do t'i marrin mjetet e veta. Një qeveri e cila nuk është në gjendje t'i ndihmojë qytetarëve të vetë nuk e meriton më quaj qeveri. Nuk e meriton me thonë se jemi këtu për ju, për arsye se ju nuk jeni për ne. As nuk jeni për qytetarët, jeni për ata të cilët ju konsideroni se duhet jenë në shërbim tuajin, e që ju kanë tregu se nuk janë më në shërbim tuajin. E keni marë rezultatin. Ishte ditë më parë në një komunë të cilën ju e keni marë një të garantuar si që po i merë një dhe qytetarë tash se rezultatin e tyre. Çka mund të flasim për pakon apo për amandamentet që nuk i kemi diskutuar? Shumë kemi folë për ligjin ma herët në variantin se ka qenë. Katër amandamentet të cilat sot janë para jush. Amandamenti cili ka të bëj me tërheqjen e mjeteve të trustit, është amandament me të cilin Lidhja Demokratike ma herët ka deklaru se shkel në fakt kushtetutën është antikushtetuese. E para. E dyta, amandamenti i cili ka të bëj me përkrahjen e bizneseve për shpenzime operative në vlerë 200 milion euro. Kjo vlerë 200 milion euro nuk është vlerë e cila sot është e projektuar në projekt bugjetin që ka ardhë. Në projekt bugjetin që ka ardhë,
pakojari më këmbjes apo ndima për ekonominë është 180 milion euro. Ky projekt ligj është drejt për drejt i lidhur me projekt buxhetin e vitit 2021. Asgjë nuk ka në raport në këtë projekt ligj i cili mund të konsiderohet si i kryer përveç tërheqjes së mjeteve nga trustit, nëse nuk vazhdon i njëjti proces ose i njëjti votim edhe me projekt buxhetin. Ato çka ne mund të themi është se në ndihmën për biznese nuk janë të përcaktuara kriteret. Asnjëherë nuk kanë qenë. Kritike vazhdueshme për këtë qeveri ka qenë se në pakotrim e këmbjes duhet të propozohen ndryshime strukturore në ekonomi, ashtu siç kanë bërë gjitha vendet e rajonit edhe vendet e Bashkimit Evropian. Dëshiron të stimulosh ndërmarrjet prodhuese e shënon pjesën e cila drejt për drejt lidhet me ndërmarrjet prodhuese. Dëshiron ta stimulosh punësimin, tregon se në cilën mënyrë i ndihmon ndërmarrjet në mënyrë që të shtojë numrin e punëtorëve dhe si shtohen ndihmat për ato ndërmarrje që rrisin numrin e punëtorëve. Qoftë edhe ato nëse i qesin punëtorët nga sektori jo formal në sektor. Të kundërten, ky projekt ligj ka ndihmën për ndërmarrje për 3 muaj pagë nga 300 euro për punëtor që janë me kontrata. Çka për ata punëtor që vlerësohet se i kemi 1% prej 30% të ekonomisë jo formale në Kosovë. Nuk është zgjidhje sot e asnjë punëtori që të punoj diku pa kontratë. Absolutisht nuk është zgjidhje. Ajo është zgjedhje që ja bëjnë punëdhënësit për punëmarrësit, për arsye se ju kushton më lirë të mos i regjistrojnë, të mos ju paguajnë tatimet dhe kontributet. Ne do vazhdojmë ta zgjerojmë hendekun midis atyre që në fakt janë diskriminuar një herë nga punëdhënësit, qeveria tash vazhdon të inkurajoj. Kjo qeveri që nuk i ka pagu punëtorët, por i ka pagu bizneset direkt. Pakon më herët që i ka adresu mjetet, drejt për drejt ju kanë shkuar në llogari bizneseve. Nuk ju kanë shku punëtorëve. A mban dikush llogari me shku me i pyet ato mjete që janë disbursu sipas informacioneve të administratës tatimore të Kosovës, a ju kanë paguar ata rroga punëtorëve? Se sot nëse i pyetni punëtor, thonë se përveç 170 euro që i kemi marrë në kohën e qeverisë kurti, ne nuk na është paguar asgjë. Kjo është qeveri që ka bërë këtu proklamim se koha e rishikimit buxhetit është e lidhur drejt për drejt me ndihma. Rishikimi i buxhetit është miratuar këtë kuvend në gusht të këtij viti. Mjetet kanë filluar të disbursu pas 5-6 tentimeve të pasuksesshme për rishikimin për kalimin e ligjit për IMKM ekonomike në lexim të parë, kanë filluar të disbursu 2 muaj pas. Tek në tetor të vitit të këtij viti me 14 tetor. Ka qenë njoftimi i kësaj qeverisë prej mjeteve të buxhetit të rishikuar, po i disbursojnë mjetet 2 muaj pas. Për këtë qeveri vlera e parave për qytetarët nuk është vlerë e cila duhet më u përkthy në ndihmë për qytetarët. Është në një kushtzim të vazhdueshëm në një lojë të cilën këta e konsiderojnë se mund t'i flasin, mund t'i gjuaj milionat, mund të flasim një herë 1 miliard, mandej 600 milion, mandej 400, mandej 200, s'është me rëndësi. Nëse e kemi interesin me ndihmu, do të ishte një diskutim krejt tjetër për pakon e rimëkëmbjes. Do të flisnim për sektor specifik. Do të flitej për sektorin e prodhimit. Do të kishim masa të drejtë për drejta për sektorin e ndërtimit. Do të kishim masa të drejtë për drejta për energjinë eficiente. Do të kishim masa të drejtë për drejta në politika fiskale të cilat do të përktheheshin pastaj në zhvillim të qëndrueshëm edhe kur të kryhet kriza. Ne nuk e kemi pas një ekonomi e cila ka qenë e fortë që mund t'i përballoj krizave. Por në situata të tilla, me shpërndarje të mjeteve siç janë bërë kështu, dhe me vazhdimin që po bëhet të shkeljeve të rregullat që edhe veti kemi nënshkru, ne vetëm më keq kemi mi pas. Ky ligj nuk e përmban një vlerësim të Komisionit të Ndihmës Shtetërore. Disa herë është thënë se është një rregullore e Bashkimit Evropian, e cila është më e relaksuar, e cila ju shpërnda vendeve të rajonit, e cila ju shpërnda vendeve të Bashkimit Evropian, që ndihma shtetërore me u leju. Jo në formatin si ka qenë më strikte, se ne kemi nënshkru më sanë. Ka qenë vetë përfaqësues të LDK-s që kanë qenë qeveri kur është nënshkru më saja, në vitin 2015, ka fillu zbatimin vitin 2016. Sot janë totalisht pa interesuar dhe të pa përgjithshëm ndaj këtij obligimi kontraktual që e ka Kosova me Bashkimin Evropian. As nuk e kanë diskutu, as nuk e kanë marë parasysh, as nuk e kanë kalu regulloren e Komisionit për ndihmë shtetërore. Asnjë prej ndihmave që është këtu nuk kalon sipas kritereve të Komisionit për ndihmë shtetërore. Nesër ne na vjen raporti i progresit dhe në rrethana normale atyre që ju shkon ndihma, ata duhet ta kthejnë ndihmën me 8% interes, kamat, shtesë. E kemi vlerësimin e Komisionit ndihmë shtetërore për kjo qeveria ka bën ndihmë Trepçes. A duhet ndihmohet Trepça? Definitivisht që po. A ka mënyra ligjore për mundimu? Po, natyrisht.
Por prej kujt po dheqet kjo qeveri, prej kaubojve, a prej intelektualve, profesorve? Ma miren vlerësimet, shqyqohen regulat, shqyqohet se qka është e te kalushme, e bojnë edhe vendet, e rajonit e bojnë edhe ne. Për këtë arsye, më tepër se sa një deklarat e nënshtrimit të profesorve akademikve Lidhjes Demokratike të Kosovës ndaj Partisë Demokratike të Kosovës nuk mund të shihet ndryshe ky projekt ligjëri më këmbjes. Si dhe kërkoj ndjes, kreditimin që qytetarë duhet t'ja bëjnë këtyre për me stimulu kërkesën agregate e me mjetet e tyre me ndihmu ekonominë e Kosovës. Ju faleminderit. Fjalën e ka Bedri Hamza. Jolo. Para se me kalue të zonja kushtori Lila që me përmendi emnin, zonja nënkryetare, një kërkes edhe lutje për ty, për me udhëheq seancën si pas regulores punës kurvendit, është e qartë, edhe një deputet mi u përmbajt asoj regulore dhe ju me bot devijim të diskutimeve nga tema e cila jemi sot. Nëse ka tema tjera, regulore punës kuvendit e kalon edhe deklarimet të jashtë ditës edhe çështje tjera, prandaj me udhëheq sipas regulores punës kuvendit e jo këtu me pas tema të cilat nuk janë rendite. Zonja kushtori, urime fitoria në Podujev. So herë të përmeni fituar në Podujev, dine që e keni fjallën urime fitoria në Podujev. Është matematik e thjeshtë. Partia Demokratike e Kosovës ka deklaruar që kjo pako është mbi 400 milion vetëm po të përmeni 3 elemente. 200 milion janë mjetet cilat mund të hiqen nga trusti. 200 milion po thojmë janë kontribute financiare, grante për bizneset, bojnë 400 milion. Rrëth 30 milion janë fondet cilat do të përdoren për kompenzimin e të punësurve në sektorin privat që kanë humbë vendet e punës, bojnë 430 milion. Ka atë dhe letësi tjera dhe nuk do të zgjatna ma shumë. Sa i përket specifikimit do të ndodhin në ligjin për ndarit bugjetore. Unë, si deputet, kërkoj që tjenë të reflektura në ligjin për ndarit bugjetore. Për ndryshe, nuk është e mirë, nuk është e shëndeshme, nuk i kontribon transparencës, logarithonjës, nëse shkohet si shumë kumulative apo si qek blanko. Faleminderit shumë. Faleminderit, zoti Hamza. Replik me Moza Kusari Lila, 2 minuta. Faleminderit, zoti Hamza. E tha edhe vetë, 200 milion euro janë të trustit. Edhe unë e përmenda, po 200 milion euro të trustit nuk janë mjetet të cilat është duke i dhënë qeveria, janë mjetet që jemi duke i marrë prej qytetarëve. Kjo është e para. E di, e keni propozu që ata të cilët i kanë deri në 1.000, në fakt që mund t'i tërheqin 1.000 euro, pa e nuk është 200 milion, se pastaj numri i tyre bjen. Se, jo, nuk është 200 milion, për numri i shumës që do të tërhiqet ose që do të rimbursohet është më i vogël për faktin se ka më tepër që kanë mbi 10.000 euro dhe nëse i tërheqin ata nuk do të kompenzohen. Prandaj, një që mund ta themi është se amandamentet që janë propozuar nuk kanë vlerë dhe nuk kanë shumë të saktë, ende nuk e dim, e para. Dhe dyta shumë e rëndësishme që sot votohet ligji i rimëkëmbjes nëse votohet, por në anën tjetër rezultatet e këtij ligji mund shihen vetëm nëse votohet projekt buxheti vitit 2021. Për arsye se pa projekt buxhetin e vitit 2021, asnjë nga amandamentet që janë propozuar këtu nuk janë pjesë as e kornizës së afatmesme, nuk janë pjesë as e buxhetit. Në të kundërtën, siç e thash, në buxhet i keni 180 milion komplet, total, një zbritje prej 160 milion prej pakos apo prej ndihmës prej buxhetit të vitit 2020. Dhe kjo është evidente. Prandaj matematikën dhe numrat i kemi pa bashk, janë paraqit në komision, shifra të sakta dhe vlera reale nuk ka, ka shifra dhe vlera paushale që janë dhënë dhe janë dhe fjallë shumë të mdhaja, rezultati mbetet shihet. Ndërsa sa i përket fitores politike ato që u përmend, unë e përmenda në kontekst të shkakut dhe pasojes. Nuk e përmenda për në thonë dikush urime, për arsye se besoj se qytetarët atje e kanë përcaktuar dhe ata meritojnë të urohen, por çka është shumë e rëndësishme është të thuhet efektin që e ka shkaktuar. Dhe në nështrimin që është bën një qeveri e cila ka deklaruar se i ka 1.2 miliard se menjëherë do dispersohen mjetet, ndërsa mbetem që 6 muaj ty prit dhe në fund u desh PDK-ja me ardhmë amandamente që këta me deklaru që ju përshëndesim. Deputeti i fundit i lajmëruar për fjalë është Dimal Basha.
Faleminderit kryesuese. E kam thonë edhe më herët që moca e mini bon bashkë kërë kanë zurin e madhë. E ky zuri i madhë me emnin Podujev, po shihet që i boni bashkë edhe sëtë. Për procedurën, prapa për sërisë që po flitet për raportin, e raportin e vete e mbon projekt ligjin, po për diskutohet për këto. Edhe ky projekt ligj po kalohet mu për këtë arsye. Aty flitet që ka rrimë këmbje, po vetëm rrimë këmbje nuk kanë me gjithë qytetarët e kësaj republike, ku 200 milion euro, si që përmend, janë do çek blanko, ku kanë me pos mundësi ma let me i manovru ato pore. Tjetra, u mendoj që qysh janë bo bashkë për buxhet, edhe për ligjin për rrimë këmbje, po flitet pro për dy projekt ligje ku ka pore mrena, pore të pazorët i bojnë bashkë. Se edhe frika te projekt ligji për ndryshim plotësimin e zgjedhjeve, ku votuan kundër. E për fund, asoj që e tha zoti Homza, se ka qenë pak gjelos që ja morëm na LDK-n, ne LDK-n ja morëm e provum, dullën raporte që kena kalu mirë bashkë me ta, po dashuria e sinqertë u po që është me juve. Kështu që po ja urojmë këtë dashurin për PDK-LDK dhe uroj që të keni jetë gjotë. Faleminderit, zoti Basha. Faleminderit. Faleminderit e përfundu diskutimin për temën që ka ishte. A i dim sa jemi të pranishëm salë? Atërë kam përfundu diskutimet për këtë temë, nuk ka tjerë të lajmëruar. Njëftoj se në këtë projekt ligje janë propozu gjithsejt 18 amandamente. Do të vazhdoj me votimin e... Një plëtsim, Bedri Hamza. Zotit Hamza, ju lutem fjallën dhe ndërku ju lusë deputetve të këthejeni në salë, sepse do të vazhdoj me votime. Faleminderit, zonja në nënkryetare. Duke filluar nga onë që si propozus i amandamentet që e këmë shumë i gabim, që është teknik po kondikim, dhe i ka kalu gjitha komisionet, e lësë mirëkuptimin e seancës dhe deputetve që të bëhet ky korrigjim me qëllim që në talmen mos të ketë nevojë për të njëjtën çështje me hinë procedura i njëjti projekt ligj. Dhe propozoj që të shtohet një nen, që është neni 12 te vlefshmëria e ligjit. Ky ligj mbetet në fuqi deri me datën 31/12/2021, përjashtimisht dispozitave të nenit 5, i cili zbatohet deri me 31/12/2028 dhe nenit 7 paragrafit 3. Po flas të pjesa e rimbursimit të mjetëve dhe të pjesa...